dëmi do të kenë më pas nxënësit kosovar që duket se një shtatorin do ta kenë shumë më vonë, nuk do të nisë nesër mësimi ashtu siç do duhet të nisë. Dëm do të ketë, sepse do të kemi un uroj që mos kemi ne këto probleme që deri në vjetor me shku me u kry. Domethënë gjysmë vjetorje e fëmijët me qenë pan i libër e pan i libër tjetër. Kjo është e para. Dëmi i dytë është dëmi buxhetor. M'falni, sot në fakt mbrëm, bashkë 24 orë, se natën është mbajtë mbledhja qeverisë për këtë çështje, janë zotuar mbi 6 milionë sa, 6 milionë 600.300 rrë, se s'po kujtohet sakta shifra, për librat prej 1 deri në 5, apo? Dhe janë zotuar ekstra për këto fletoret, domethënë dhe mjetet e tjera, edhe 6 milionë sa tjera, që i bjen diku mbi 13 milionë diçka. 13 milionë diçka, domethënë për krejt këto shpenzime që do t'ju jepen, domethënë prindërve. Tash për mu, është edhe një burim, do më thonë, unë nuk e di, tash të mjetë vim prej qeverisë, ekstra, por kjo burimi që ka qenë për mjetë, për libra, do më thonë, 4.300.360.000, so ka qenë, dhe që unë bëllë të nderi, do më thonë, në fund të koriku, do më thonë, pa rezultat pozitiv, që ndodhë me ato para? Do më thonë, ne po flasim për 4.8 milion, që i ka refuzu Ministria Kompaninë në fjallë, që la do qofta jo, që ka mundcu printim të librave me ato para, dhe po flasim për 6 milion, do më thonë, tash në matematikën e thjesht, kushdo që është mbi 7-8 vjet, do më thonë e kupton që 6 milion një ma shumë se 4.8 milion. Kështu që këtu ka të bëjë edhe me shpenzimin e paras publike, por ajo që është esencialja ka të bëjë me përgjegjësinë, ikje nga përgjegjësia, dhe e dyta, mos menaxhim i procesit me kohë. Adin, ti je vonë kur s'ke nisë me kohë. Nuk ka faj kërkush pse ministria është vonë. As kompanit, as nxënësat, as prindrit, as kush. Faj ka ministria dhe ministria në këtë rast me që është urhece asaj ministri. Dhe fare në fund, Dhune Hoxha, nëse del që me gjithatë fillon procesin barë, prindrit subvencionohen, i blen librat, shkojnë ndoshta një javë pak si hallakon, por me gjithatë nisë procesi mirë, do thotë që ka një zgjidhje të dytë që doli e mirë? Shikon, zgjidhje mund të ketë, dhe kjo mund të jetë zgjidhje. Unë po flas që ne jemi në pozicione publike, dhe më thonë, nuk ka aspekt dëshiror aty. Na mund të bëjmë një zgjidhje improvizuese si kjo këtu. Na kemi jetu me idenë improvizimit të njëtën, unë i përkasa asaj gjenerate. Por shteti i Kosovës i ka disa ligje dhe disa shina që i ka vendos, dhe më thonë, dhe ato ligje du të mu respektu. Kur ti ki pushtet publik, qoftë me votën e qytetarit, qoftë këtë rast me legitimitetin e deputetve që kanë marë ministrat dhe digasteret e caktume. Pra ndaj, ligje duhet të zbatohen. Është shkelje ligjore. Nëse në ligj shkruan që librat, ose në këtë rast qasja në libra, që mund të jetë në nesër, mas nesër, në aspektin e digitalizimit, duhet të jetë falas, nënkupton. Nënkupton që ministria duhet ta kryej atë shërbim te operatori. S'ka të bëj prindi aty fare, asgjë. Dhe këtu kam edhe një çështje, që sot po diskutoja me mbesën. Ajo është në klasën e 7 dhe ka marrë librat e një gjenerate më herët. Gjysma e librave të saj janë të papërdorshëm. Mungojnë fletat, domethënë janë të plotësuame, domethënë të shkruame. Dhe aty në shkollë po diskutoi që disa prej tyre do ta keni buxhet nga shkolla për t'i blerë disa libra të reja për ata që librat nuk janë funksional. Tash shikoni, ne nuk mund të shpikim skema, domethënë buxhetore në mënyrë të tillë sepse paraja publike i ka katër vija se si shpenzohet. Domethënë janë subvencionet, janë investimet kapitale, mallra dhe shërbime, edhe s'pom kujtohet edhe një katër cila është, po domethënë është e përcaktuar se si shpenzohet paraja publike. Ne vazhdojmë, falenderojmë shumë që jeni në studion e Zonës Spital. Faleminderit juve. Në ndërkohë do të ndrojmë temë të informacioneve dhe do të flasim për diçka krejt tjetër. Dyshimi se u mashtrua kur bleu dru një blerës dhe një shitës që i fillimisht